U marveshën, çka mendoni ju për vendimin e ti? Edhe pse ka shumë njerëz, në fakt nuk është se ka shumë lëvizje dhe dëshirë për të folur. Vazhdon të jetë ky një nga problemet. Përshëndetje zotri. Në rregull, në rregull, s'po ju pengojm. Do të qoftë, po besoj që është një lajm fakt që është mirëprit nga qytetarët, sepse sidomos gjatë këtyre kohëve që ka qenë moti me temperatura më të ulta. Se ka qenë pra moti me temperatura më të ulta, ka pas edhe shumë raste ku personat të caktuar janë sulmuar nga qendra ndasak, kështu që padyshim që një vendim i tillë do të ishte më së mirëpritur nga gjithë ne. Nuk është edhe që nuk kemi lëvizje. Tu e di që kemi motin pak të ftohtë. Hajde, ta kam tek. Ardje pranvera, apo dëgjohemi? Po, Beatriz, po dëgjohemi, po presim edhe ne sa të kemë dhe një qytetar. Kemi dhe në heshtje, në fakt, në sot, dhe ne si puna e qytetarëve. A ka potencial, Beatriz, për ndonjë përgjigje a joa? Këmë duke t'jemi të ecë, kështë ndrejtim të kundërt me... Dhe për më duke që gjithë janë në drejtim tonin të shkuar. Ishim të thyka këtë pjesë, a këtej. Beatriz, nëse nuk ka përgjigje nga qytetarve, presim edhe një ose dy dhe pastaj dëshimi sërish në lidhjen tjetër. Beatriz, po na dëgjon? Mirëmëngjesi, zotri. Sa jeni shqetësuar prej qenë venda cak, që shpesh herë i shohim këne? Më në pyrit mua, këgja shumë. Këgja shumë? Këgja shumë. A keni pas? Jo për tjertë, po, për vete po dhëmë, jo për tjertë, për të mirë. Për një dhënë sa që shkojnë shkollës, po. Do të thotë, nuk e keni pas në një rast personal, kërë ju kanë ndjekë? Ja, ja, së në kërë. Veta, ma kështë pishovë vazhdimisht në për media, po më përshqetsona që qatë shumë i mbrojnë, cënë që kërë s'kanë gofa përvitim për tyre. A ndejtë shumë? Dhe nuk e di, kanë bujnë bojnë e gjithi, dhe mos miliona kështë, se nuk e di që a po përvitojnë, veç. A keni të gju për kontratën që ta që ka bo Komuna Prishtinës në lidhe me qëtën të cak? Që me i strehu ata dhe mos miliona rrugëve kështo? Po e kom po, dishka ka dhe në që ka mi shtu dhe të strejmorët, po. Nuk e di, apë zi është gjithë edhe ajo. Se ajo hanë, e shenë prapë për din rrugë dhe më thej. Që është, kështë që ma mirë, më shkonë në ashtë të një gjithë tjetër dhe që. Pëndeshëm. Pëndeshëm dhe shumë tjetër. Atëherë, edhe pse nuk patëm shumë përgjigje qytetarëve, unë me kaq po përfundoj këtë lidhje direkte Ardi Pranvera. Ju përshëndes dhe dëgjohemi në lidhjen tjetër direkte për sot. Tung tung. Faleminderit dhe jemi